Zoti kriminister, ju parale imruat zëvendësimin e masës së tarifave ndaj malave serbe me masën e reciprocitetit të plotë ndaj Serbisë. Si mendoni ta realizoni një gjë të tillë? Ekziston një rezolutë e Kuvendit të Republikës së Kosovës për reciprocitet të plotë politik ekonomik dhe tregtar me Serbinë e datës 7 dhjetor 2011 dhe ne dëshirojmë që ta kemi këtë reciprocitet si parim normal të marrëdhënieve të mira fëqinjësore e bilaterale dhe dëshirojmë që me këtë rast ta zëvendësojmë tarifën 100%. Ajo i ka dy aspekte, ka aspektin politik dhe ekonomik. Aspekti politik më shumë i korrespondon shkakut dhe shkasit. Shkaku ishte fushata agresive e Serbisë në arenën ndërkombëtare kundër Kosovës, ndërka që shkasi ishte mosantarësimi i Kosovës në Interpol, madje edhe shumë faktor ndërkombëtar e theksojnë që Serbia duhet të pushoj fushatën kundër njohjeve të Kosovës, ndërka që është dhe aspekti ekonomik, me qërast me qenë sa jo tarifu vendos shpejt e shpejt, me siguri që bëhet fjallë për një munges përfitimi për prodhuesit vendas, ashtu që sot ekonomikisht nga tarifa 100% i Serbisë, më shumë të kanë përfituar disa shtetet të rajonit, prandaj unë dëshiroj që të mbaj një takim me komunitetin e biznismenve prodhues në Kosovë, dhe ta diskutojmë edhe aspektin ekonomik të kësaj tarife e jo vetëm atë politik. Është ngritur një çështje, do të shkoni së pari me reciprocitet, pastaj në largimin e tarifave, si do t'ja bëni? Ashtu kemi deklaruar në fushatën zgjedhore, sepse ashtu kemi menduar e besuar, ne me ato deklarime e qëndrime kemi fituar dhe natyrisht që tash duhet t'i dalim zot qytetarëve për mbështetjen e tyre. Ne duam që tarifën 100% ta zëvendësojmë. Pra të mos kemi situatë në të cilën nuk e kemi as tarifën, as reciprocitetin. Ka ndonjë afat kohor për një gjë të tillë? Do të dëshironim sa më shpejt që është e mundur, mirë po unë sot mezi kam arritur që ta përfundoj në ditën e tretë të punës vizitën stafit në ndërtesën e kryeministrisë, ka shumë zyra, shumë dyer këtu. Dhe këtë javë kisha një mbledhje ceremoniale solemne. Do të vazhdojmë me mbledhjen e radhës. Kemi projekt ligjin për buxhetin e vitit 2020, programin qeverisës, e kemi planin e punës së qeverisë, e kemi shqyrtimin e një morie të vendimeve pas dorëheqjes ish kryeministrit në korrekt vitit të shkuar. Natyrisht që kjo është një ndër prioritetet tona, mirë po ne ende nuk kemi vendosur në qeveri tamam dhe do të na nevojitet ca kohë. Do të përpiqemi më shpejt, mirë po jo gjithçka varet ta shpejnësh. Ka pasur thirrje nga diplomatët perëndimor, ambasadori amerikan Grenell, shefi politikës jashtme zoti Borrell që tarifat të hiqen më njëherë. Ne kemi vizionin ton, edhe Lëvizja Vetëvendosje, edhe Lidha Demokratike e Kosovës, si dy partitë më të mëdha në Republikën tonë, i kanë fituar zgjedhjet me qëndrimin për reciprocitet qarshi Serbisë. Pra, ne nuk duam hakmarrje, ne duam drejtësi. Reciprociteti është korrektësi, është një qasje fair, është në regjistrin e drejtësisë. Dhe unë e di që në njërën prej deklarimeve të ti edhe presidenti Shtetit të Bashkuat Amerikës, zotëri Donald Trump, e ka përmendur reciprocitetin si vlerë, si koncept që a e ka për zemër. Pra, marrëdhëniet ndërkombëtare sot në botë ndërtohen me këtë parim. Nuk kemi pse ne e anashkalojmë vetë vetën. Ne nuk dëshirojmë që të hakmerrem ndaj Serbisë, mirë po ka shumë gjëra të papranueshme që i bën ajo qarshi nesh e neve na nevojitet që minimalisht të mbrohemi. Pra reciprociteti nuk është fare ofenziv. Fushata e Serbisë është ofenzive. Reciprociteti është mbrojtje, është defanziv. Është minimumi për një lloj digniteti dhe integriteti të subjektivitetit tonë si shtetë në aspektin e jashtëm.
Sipas jush, a mund të bëhet kjo deri në pranverë, do të thonë ky ndryshim i masave? Ne do të përpiqemi sa më shpejt, mirë po unë nuk mund të jap një datë tash, pa i filluar mbledhjet e qeverisë, pa e vendosur këtë me kabinetin tim dhe natyrisht pa e takuar edhe komunitetin e biznesit. Unë besoj që kur është vendosur tarifa 100% në vjeshtën e vitit 2018, është bërë gabim që nuk i kanë takuar paraprakisht biznesmenët tonë posaçërisht prodhuesit. Mirë po, jemi ku jemi tash dhe neve na duhet ta shqyrtojmë edhe aspektin ekonomik të kësaj çështje. Jo vetëm vetëvendosja dhe lidha demokratike që kanë fituar numrin më të madh të votave duke përfshirë reciprocitetin në prioritetet e fushatës, por edhe shumica dërmuese e opozitës që tash është pakicë në kuvend e do reciprocitetin. Nëse i pyetni edhe votuesit e opozitës e duan reciprocitetin, sepse është gjëja më normale, madje do të thosha edhe më njerëzore e civilizuese në botën demokratike. Zotë Kryeministri, një pjesë e opozitës që edhe përmendet ka kundërshtuar heqjen e tarifave dhe nuk është aq i frikshëm, domethënë reciprociteti sa tarifat. Madje sot ish kryeministri Ramos Haradinaj ju ka shkruar një letër të hapur ku ju bën thirrje që të mos i heqni tarifat. Si ju përgjigjeni? Unë qysh në fillim kam deklaruar që tarifat nuk janë në kuadër të vizionit televizijës vetëvendosje, edhe atëherë kur isha në opozitë. Këtë e kam përsëritur në fushatë. Ne kemi insistuar në parimin e reciprocitetit, i cili nuk e kuantifikon raportin me Serbinë, po paraqet një kualitet të ri për shtetin e Kosovës. Në këtë kuptim, unë nuk kam preferuar që themi se nëse kjo shishe ujë bën 1 euro kur vije nga Serbia, është në rregull të vijë nëse bën 2 euro. Pra ne nuk kemi qenë për brenda një logjike të kuantifikimit material, por të subjektivitetit, integritetit, dinjitetit. Dhe për mua reciprociteti nuk është vetëm tregtar, është edhe shtetëror. Ta zëm maunet tona, kur kanë kaluar në Serbi, kanë pasur gjëbitje për shkak se nuk jenë pranuar lejet e vozitjes të shoferve tonë. Ose një vajzës e djallë që kanë baruar universitetin në Prishtinë, nuk mund të punësohet dot në Bujanoz, Preshev ose Medveç, e të tjera, e të tjera. Certifikata e mallit tonë, për shkak se shkruan Republika e Kosovës, nuk pranohet në Serbi. Nëse duam marrëdhënie të mira fqinësore, nëse duam normalizim, atëherë do të duhej të sillemi në mënyrë normale, e kjo do të thotë të respektojmë edhe tjetrin e jo vetëm ta dashurojmë vetveten. Prandaj mendoj që Serbia do të duhej që ta ndryshojë qasjen karshi Kosovës, sepse për një normalizim që e kërkojmë të gjithë, edhe ne, edhe faktori ndërkombëtar, besoj që shumë më tepër duhet të ndryshojë Serbia se sa Kosova. Pritni që pas heqjes së tarifave këto bisedime të rifillojnë? Në një farë mënyre bisedimet nuk janë dalur asnjëherë. Për shkak se në për treza e konferenca të ndryshme ndërkombëtare janë trakuar qeveritarët e liderët e Kosovës me ata të Serbisë. Kjo do të vazhdojë edhe më tutje. Unë mendoj që tash kur ne ende nuk kemi arritur të bëjmë fuzionimin e ministrive tona nga 21 në 15, sepse do të cako kjo. Ndërka që në anën tjetër ka filluar që të vlej fushata për zgjedhjet në Serbi, nuk mendoj që mund të pritet ndonjë dialog substancial i me një hershme me rezultatet të shpejta. Unë nuk jam që të vënohemi, por besoj që nuk duhet as të ngutem. Si e mendoni dialogun? Ju keni thënë që jeni të gatshëm që të merrni përsipër në udhëheqjen e saj. Padyshim në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe një akt gjykimi nga pranvera e vitit të kaluar, është vullosur se është kryeministri i Republikës së Kosovës ai i cili udhëheq bisedimet me Serbinë. Unë do të krijoj ekipin tim
edhe në aspektin politik, edhe në atë profesional, ndërkohë do të trajtojmë çështjen e atyre 30 ca marrëveshjeve të drejtanishme me Serbinë, cili ka qenë zbatimi i tyre, sa është ndikimi i tyre, pse diçka ka ngelur pa zbatuar, dhe në këtë mënyrë do të mund të ecim përpara më sigurt. Nga takimi që kemi pasur me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian, zotri Borrell, i cili është edhe zëvendës president i Komisionit Evropian, jemi dakorduar që dialogu të përgatitet mirë. Nuk e kemi komoditetin edhe për një dështim të radhës. Pra nuk jam kundër dialogut në parim, por jam për dialog të përgatitur e me parime. Si do të mund të përgatitej një dialog i tillë, zoti kryeminist? Besoj që Brukseli, si kryeqytet i Bashkimit Evropian, me atë çfarë simbolizon në kuptimin e vlerave dhe standardeve evropiane, të paqes, të zhvillimit, të demokracisë, do duhej të ishte korniza e organizimit dhe mbarvajtjes këtyre bisedimeve. Pra na nevojitet diskutim me Brukselin për dialog me Beogradin. Në këtë kuptim, Qeveria Republikës Kosovës do të jetë përgatitur. Kjo duhet të kaloj edhe në përmjet një vlerësimi para prak të marveshjeve të drejtanishme, sepse nuk është se në mungojnë marveshjet me Serbinë. Halli është që ato ose nuk zbatohen, ose nuk kanë efekt. Zotë kryeministër, si keni pa bisedimet ose përfshirjen e ambasadorit Richard Grenat, që është edhe i dërguar i posaçëm prezidentin për bisedimet Kosovë-Serbi, edhe në jetën kohë të Bashkimit Evropian, a ka dallime ndërmjet këtyre dy qendrave? Kam përshtypjen që mund të ketë dallime, por nuk janë të patejkalueshme, dhe besoj që kemi kontribute nga këndet të ndryshme. Në këtë kuptim, ambasadori Amerikan në Berlin i ka dhënë energji dialogut të arshëm midis Kosovës edhe Serbisë, dhe është për të vlerësuar dinamizimi që ka bërë në kohën kur kemi një lloj stepje, rrotull, një lloj hutie, e cila sigurisht që nuk është pozitive. Dhe unë dua që të bashkëpunoj edhe me ambasadorin Granell në këtë aspekt, por duhet që paralelisht me rëndësin e kohës që ja japim lidhjeve të marveshjeve në të ardhmen, ta përqendrojmë vëmendjen edhe tek përmbajtja e tyre dhe të procesi si do të arrijmë deri tek marveshja. Me qenë se po e ritheksoj, ne nuk e kemi komoditetin edhe për një dështim të radhës. Dhe kryeministër, si keni po marveshën e fundit që është ndërmjetësuar nga ambasadori Grenell për linën ajrore Prishtinë-Beograd dhe tjetra që tashmë po negociohet lidhja e kurullore? Ne e kemi lezuar atë shprehje të interesit që është publikuar dhe natyrisht që do ta trajtojmë si Qeveria e Republikës së Kosovës edhe me autoritetet përkatëse, sepse në këtë aspekt këtu hyn edhe agjensioni aviacionit civil në Kosovë, pastaj aeroporti i Prishtinës, aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, KFOR-i e të tjera, dhe pas një analize që do t'ja bëjmë kësaj, me siguri që do të shohim se si mund të ecim më së miri përpara. Por ajo çka është e rëndësishme për Republikën e Kosovës është që gjithçka ta bëj në mënyrë transparente, demokratike, me një qeveri e jona e cila është e përgjithshme dhe do të marrë përgjegjësi. Do të kryeministër, duke parë, themi, përfshirjen më të madhe të ambasadorit Grenell, a mund të arrijë një marrëveshje gjatë këtij viti? Është e mundshme, mirë po unë nuk do të mund të parashikoja një gjithë të tjilë tani. Tani mund të shprej vullnetin tim për
dialog, për bashkëbisedim të hapur, parimor dhe besoj që nuk do duhej që duke vënë marrëveshjen para dialogut, ta dëmtojmë dialogun e ta pamundsojmë edhe marrëveshjen si të tillë. Apo zbehet roli i Bashkimit Evropian në këto bisedime? Mund të jetë dukur ashtu në të kaluarën, mendoj tash me iniciativën e zotrit Borrelli, cili do të përcaktoj edhe një emisor të posaçëm për raportet midis Kosovës edhe Serbisë, do të kemi një reaktivizim të Bashkimit Evropian që unë konsideroj pozitiv. Zoti kryeministër, sa ishit në opozitë, ishin të zëshëm për problemet në sistemin e drejtësisë, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kur do të mund të shohin qytetarët e Kosovës veprime konkrete nga qeveria juaj? Ne do ta çlirojmë prokurorinë dhe gjyqësorin nga ekzekutive. Do të fillojmë përgatitjet për procesin e vettingut dhe me siguri që hapat e parë e të arriturat e para do të shihni në këtë vit, por nuk do të mund thosha një datë në këtë vit. Letë mos harrojmë që i kam 2 ditë e gjysmë punë si kryeministër, endës janë bërë 3 ditë punë. Në ditën kur u zgjodhet kryeministri i Kosovës në parlamentin i përballur me shumë kritika për nga partitë opozitare për qëndrimet tuaja nëpërkohë edhe tu edhe për çështjen e bashkimit kombëtar. Ka ndryshuar zoti Kurti nëpërkohë apo kohët kanë ndryshuar? Unë besoj që gjatë aktivitetit tim politik shumë vjeqar mund të kemë ndryshuar mënyra e strategji, mirë po jo koncept e qëllim. Dhe në seancën kur unë zgjodha kryeministër, mund të them që më pak dëgjova kritika, më shumë sharje ofendime, por si do që tjetë, unë dua që ta respektoj opozitën, dhe më shumë se kaq dua edhe të bashkëpunoj me ta, sepse ka gjëra që na dallojnë, mirë po e përbashkëta jonë, për shtetin e pavarur të Kosovës si republikë sovrane e demokratike në njërën anë dhe raportet me çështjen e bashkimit shqiptarëve si faktorizimi tyre në Ballkan dhe Karshi Serbisë, e cila asnjëherë nuk po i ndal aktivitetin kundër nesh, nuk janë çështje që duhet na bëjnë të dallojmë me njëri tjetrin as në kuvendin e Republikës dhe as gjetiu në jetën tonë politike, shoqërore, institucionale. Kove të fundit, marrëdhëniet, nëse mund të them, janë ftohur zyrtarë ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, posaçërisht pas çështjes mini Schengenit ballkanik. Ju në atë botë patë të bërthirë kryeministrit Rama që të priste deri te formimi i qeverisë para se të vazhdoj tutje me këtë nismë. Tash pasi që Kosova është bërë me qeveri, çfarë do të ndërmërni? Çfarë do të bëni me këtë nismë ju? Unë synoj që javën e ardhshme ta vizitoj Tiranën dhe të zhvilloj takime me liderët institucional atje, me kryeministrin Rama, me presidentin Meta, me kryeparlamentarin Ruçi, me kryetarin e opozitës Basha, dhe në këtë mënyrë të diskutojmë së bashku këto çështje. Unë nuk jam kundër iniciativëve për bashkëpunim rajonal, mirë po aty duhet të jetë parimi reciprocitetit. Dhe përderisa Republika e Shqipërisë i njeh më mirë fqinjët tonë jugor dhe perëndimor, është Republika e Kosovës ajo e cila i njeh më mirë fqinjët tonë lindore, verjor. Dhe në këtë aspekt ne mund të jemi komplementarë. Ministër, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë edhe juve.